Kohën pas luftës 12 ditore kanë marrë teknologji të reja nga Kina ose Rusia, të cilat ende nuk janë provuar, nuk dihen. Disa teknologji nga Kina janë provuar në luftën të cilën e bëri India me Pakistanin dhe ishin të afta të godasin avionët indian mbi 300 deri në 500 km thellësi në territorin e Indisë. Pra, pakistanezët qenë në gjendje të godisnin avionët Rafale, të cilët i pati India në momentin kur ata u nisën nga bazat të tyre ajrore për ta sulmuar Pakistanin. Pra, ishte një teknologji kineze për të cilën nuk e dinte askush, ose e ka ditur dikush që Pakistani ka, po të paktën ne publiku nuk e kemi ditur. Dhe në këtë kuptim, një sulm ose një përballje ajrore mund të vijë në shprehje vetëm në qoftë se pas luftës 12 ditore mes Iranit, Izraelit, do të kishin ardhur, domethënë, këto teknologji qoftë nga Kina ose nga Rusia. Por, sa i përket aspektit tjetër, ngushtica e Hormuzit është ngushtica e vetme në të cilën Irani ka një pavarësi të plotë, të themi, operacionale, sepse është vërtet ngushticë në një dhe një pjesë e madhe e raketave, madje raketave kundër ajrore, por edhe raketave të cilat janë të bëra kundër anijeve, janë të stacionuara, domethënë, përreth gjirit të Hormuzit, përmes ngushticës së Hormuzit. Pra, unë mendoj që beteja kryesore do të jetë aty, sepse ajo përmes asaj ngushtice kalohet dikun të 35, nga njëherë deri në 45% e naftës botërore. Pra, është në një pozicion jashtëzakonisht strategjik në të cilin e kanë iranianët, edhe unë mendoj, mendimi im personal është që lufta më tepër bëhet për shkak të kësaj fuqie që ka Irani në ngushticën e Hormuzit dhe jo edhe aq për programin bërthamor, sepse ai është më i menaxhueshëm dhe vetë fakti që programi bërthamor asnjë shtet nuk është në gjendje ta bëjë vetë i pavarur pa ndihmuar të tjerë, i bie që Organizata e Energjisë Atomike ka qasje dhe ka informacion se në çfarë shkalle, domethënë, shteti që synon të bëjë këto ka arritur. Pra, është një teknologji të cilën askush nuk mund ta mbajë të fshehur nga organizatat e energjisë atomike, prandaj unë mendoj që këto të dyja janë më të rrezikshme, më të problemi kryesor, do të nafta e cila kalon aty dhe konkurrenca me raketa me Izraelin, po jo karshillëku ndaj SHBA-s ose fuqia e Iranit për të sfiduar SHBA-n. Ata duan, domethënë, në kërkesat që i janë vënë Iranit, ata duan që të ndalohet edhe programi i raketave. Program në të cilin iranianët nuk duan të heqin dorë dhe unë mendoj që është baza kryesore kur pas 2 ditësh mund të kemi një sulm nga amerikano-izraelitët ndaj Iranit, sepse kushti për të hequr dorë nga prodhimi i mëtejshëm i raketave është një kusht i cili e prek sigurinë kombëtare të Iranit dhe është i papranueshëm për Iranin dhe është një nga kushtet që do të përdoret si pretekst për të dhënë goditjet e para, të cilat mendoj që mund të jenë pas 2 ditësh. E qartë. Korab, nga ana tjetër, mendon se do të vepronte Izraeli në mënyrë të pavarur ushtarakisht edhe nëse SHBA-ja do të kufizohej në një operacion të kontrolluar? Izraeli nuk mund të bëjë asgjë me asnjërin nga shtetet aty pa ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe e përsëris, jo pa ndihmën e SHBA-ve, por pa ndihmën e pakursyer të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo ndihmë është dhënë atyre që nga themelimi i shtetit dhe deri në momentin e fundit. Është ndihmuar në luftën 6 ditore, është ndihmuar në luftën e Jom Kipurit, është ndihmuar me teknologji në secilin rast dhe tani, domethënë, Izraeli posedon avionët e fundit F-35, që janë fjala e fundit e teknologjisë amerikane. Pa dashur ta nënçmojmë ose të minimizojmë edhe teknologjinë izraelite dhe përpjekjet e tyre, zbulimet e tyre që i kanë bërë, por e gjitha kjo për mendimin tim është ndihmesë tipike tepër e madhe, e fuqishme dhe e pakursyer e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një përballje Iran-Izrael pa SHBA-në, unë mendoj që do të ishte çështje ditësh që Irani do të triumfonte me një triumf të plotë, qoftë qoftë në tokë, qoftë në det, qoftë edhe duke e kaluar shtetet siç janë tashmë Siria ose të tjera për të ardhur edhe me trupa në Izrael. Pra është një përballje të cilën Izraeli nuk mund ta bëjë i vetmuar. Për këtë arsye politika 30 vjeçare e Netanyahut ka qenë kjo që gjithmonë të përfshin edhe SHBA-n. E them politika e Netanyahut sepse ka shkrime qysh në vitin 86, 7, ka shkrime në gazetat e kohës në vitin 1990 e tutje dhe gjithmonë e ka projektuar Iranin si një problem për sigurinë dhe për ekzistencën e Izraelit dhe ka tentuar të ndërtojë një aleancë me SHBA-n për ta goditur atë. Dhe ia ka arritur rezultati tashmë në fund. Pra, pse i duhej SHBA-ja në qoftë se ishte në gjendje të bënte këtë gjë vetëm? Kjo është pyetja që tregon më tepër paaftësinë, pafuqinë e tij për përballë Izraelit sesa edhe fuqinë e tij. E qartë. Mirë, Korab, për ta mbyllur, ndërkaq pyetja e fundit, nëse do të nisë një përplasje, cili do të ishte, sipas jush, skenari më i mundshëm, ndoshta i daljes diplomatike për të shmangur një luftë të gjatë? Unë mendoj që kur flasin armët, diplomatët dhe të tjerët heshtin, është koha kur flasin të tjerët, domethënë çka nuk e kanë arritur në tavolinat e negociatave, dhe pastaj dalja nga kjo varet nga epilogu që kanë treguar armët. Në qoftë se iranianët janë në gjendje, domethënë, të mbajnë një front më tepër se 2 javë, domethënë më tepër se 15 ditë, në modelin që e mbajtën atë në luftën 12 ditore, unë mendoj që mund të ketë një tërheqje me të trija shtetet fitimtare, secili do ta shpall atë fitoren e tij dhe pastaj do të ulen përsëri. Por në qoftë se iranianët nuk tregojnë një qëndrueshmëri të paktën në 2 javë të para, atëherë unë mendoj që agresiviteti perëndimor do të shtohet dhe atje do të synohet me të vërtetë, domethënë, në ndërrimi i regjimit, do të synohen centralet atomike, do të synohet pasuria e iranianëve, sigurisht ngushtica e Hormuzit dhe kalimi i tyre në bllokun perëndimor. Domethënë, kjo është ndoshta objektivi më i madh që mund të kihet, por e gjitha varet nga qëndrueshmëria dhe nga forca që mund të tregojnë iranianët. Nuk duhet të harrojmë historinë, Irani është një janë trashëgimtar, ky komb është janë trashëgimtar të persianëve të vjetër, një popull me mendësi perandorake, kanë pasur një perandori jashtëzakonisht të gjatë dhe janë shfaqur kohë pas kohe si komb i rindërtuar pavarësisht katastrofave të cilat ju kanë ndodhur. Unë mendoj që ata janë kombi më luftarak që janë në lindjen e mesme, por fuqia e madhe e SHBA-ve është një fuqi e cila nuk ka të krahasuar Irani, domethënë me potencialin ushtarak të SHBA-ve dhe kjo mund të jetë, domethënë, në qoftë se SHBA-ja angazhohet drejt për drejt me një fuqi konvencionale, domethënë unë mendoj që do të jetë një triumf i lehtë për SHBA-n. E qartë. Mirë, Korab, kemi arritur në fund. Falenderoj shumë për gjitha informacionet që ndave sot me mua. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të këtij emisioni dhe për ditën e sotme. Bashkë do të shihemi sërish nesër me të tjera tema deri atëherë mirupafshim.